Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim është duke siguruar një kredit të lartë prej 39.900.000 euro për të financuar modernizimin e infrastrukturës e kurudore të Kosovës, thellimin e integrimit rajonal dhe forcimin e zhvillimit ekonomik të vendit. Ky është transaksioni më i madh i Berishit në Kosovë deri më sot dhe investimi i parë i bankës në sektorin e transportit të vendit. Projekti do të përmirësojë lidhjen midis rrjetit e kurudor të Kosovës dhe rrjetit evropian përmes korridorit të 8 dhe korridorit të 10 në pjesën e Maqedonisë në jug të vendit dhe deri te kufiri në veri me Serbinë. Kredia për infrastrukturë e kurudhave të Kosovës, Infrakos, do të sigurojë fonde për të përmirësuar lidhjen e kurudore ndërkombëtare të Kosovës përmes korridorit të 10. Kjo linjë do të jetë gjatë 148 kilometra dhe ndarë në tre seksione: seksioni jugor Fush-Kosov, kufiri me Maqedoninë, pjesa qendrore e Fush-Kosov-Mitrovic dhe linja deri tek pjesa veriore e Mitrovicës. Krahas Kredisë së Berishit edhe Banka Europiane Investimeve është duke kontribuar në këtë projekt. Projekti gjithashtu përfiton nga mbështetja donatorëve të rëndësishëm me grante investive të ofruara nga Bashkimi Europian dhe grante për përgatitjen dhe zbatimin e projekteve nga Korniza Investuese për Ballkanin Perëndimor.